Jacqueline Lekatari pat vite më parë bëri buj me deklaratat e saj se ish i dashuri me të cilën bashkëtoi për 7 vite e dhunonte. Tjetri ushtron dhunte këty dhe fizike, bën kërkesat që ti nuk mund t'i përmbushësh ose pasigurinë e vete kanalizon tek ty, duke të bërë të ndihesh keq ose e zhvlerësuar. Kjo është ajo që ndodhi me mua, u shpreh Lekatari në atë kohë. Por mësohet se personi për të cilin fliste ishte reperi Bim Bima. Ish i dashuri më ka tërhequr zvarr për disa metra sepse nuk pranova që të kthehesha me të. Së fundmi Jacqueline ka zgjedhur të rrëfej detajet e tjera nga jeta e saj personale. Ai gjithashtu zbuloi se ka një dekadë që nuk është në një marrëdhënie.